Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tem. Un jam Genti. Këtu jena me Anikun, me vllavin tem, jena të luajtën pubg edhe shkojmë. Kena me luajtën pak, po në kalidje. Shkojmë na njerëz, po shkojmë na ne arena në gun game. Kësha pas ma shumë qef në librari. Edhe mos arroni me po follow, qyshta, Aniko. Edhe hajde shkojmë për një venër. Njerëz, hinëm luj. Ta ashti atëm për presim me fillu edhe me fitu. Hajde shkojmë. Njërëzën e jëmë 34 level. Lovi jëmë është 16 level. Në është atë që këna me rytë a pak rëmë njërëzë. Rëmë. Team match, let's go! Në që se po 150 subscribe, këna me ishëm shpejt. Njerëz, njëti njerëz. Njerëz, po provojnë me bo dhe shruk dhe të. Po, dhe të me fitu këta ndoj. A, i për njerëz. Përson, përson. Shumë pak, tepërs. Për tepër pak. Njerëz, na mëtën, sa jene, se s'kesh për pak në duj. Njerëz, ku ka kam perë, po në i si në pipu është të tashtë. Na ju silëm njerëz. Na metëm. Cover me! Killing spree for the red team! Person njerëz për që kam perë. Kam perë shumë. Reloading. No mercy. Në myti njerëz. Shë një asaj. The red team is about to win. Ha ha ha.
rikthyem se pota një ndërprire. Na falni. Njërës të për dopë shuk. Sa dhe tje shuk. Myti njërës. Myti se njërës dhulli dhe një pëjty në. Dekëm njërës. Këta du të mërujt njërës se I kena dy pona. Dy njërës me pona. Që njërës dhe këtë jetërë. Këtë me pona njërës. Njërës me pona këtë. Këtë me pona. Njërës, hopëm, falënderit që keni shiku videon dhe shime. Bye bye. Mos harroni me bë like and subscribe dhe shime. Po që keni.